se skidore. Nuk ka. Pse po vlan? Që cau. Nuk po vlan. Se dëgjova 20 minuta. Gzim nuk jep ti ditë. Jetu është shtru gabim këtë çështë ti të shtru gabim. E ajo te kthem te pika kryesore te rishfaqja ekstremizmit që e ke vendosur. As në përditë a jetë kuranore. Ku jojë? E ke vendosur në Thojza. Është vërtet që në Kosovën e pas luftës për 23 vite, mësojemi pas luftë gati 24, e kemi një rishfaqje, apo të themi një shfaqje të ekstremizmit, presje, ekstremizmit laik, nga oponent politik dhe jo politik, sulmohen format të ndryshme, diskriminohen format të ndryshme, besimtarët muslimanë të Kosovës, dhe së fundi, në emër të lirisë së shprejes, fyhen edhe udhëhecit apo udhërefysit e tyre dhe udhërefysit kush jetime apo gjyqin veç pak të përfundojnë s'po po gjyqse se ti ja ja se ti apo gjyqin publik se po thuaj që fol na duhet më marr me to e Dibran apo do më detyru as me kod penal kërka heq veç ki dorë se të dëgjojmë edhe me diçka që jetu ja huç prej fillimit të fund po ti ne mbaj përgjegjësi publike jo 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 mund të jesh ti mbaj përgjegjësi publike për huçje për huçje do të fë dezinformon lira bën ti mandemi ka thosh orientimi Dibran, lutem lejoje dhe më pas të tregon që krej çka ki fol para prakesh ke dezinformon shumë i pakulturuar O, ti shumë nuk e edukuar, ki durim. Ti nuk e cakë. Me vëmendje të dëgjova. Ki durim. Padishëm, ki durim. Shumë i padishëm. Di kush është ndihshëm kush? Ti i padishëm. Ti nuk ki vjet sa ti di. Ti nuk ki vjet sa komunë në shkollë. Ti ski vjet sa komunë në shkollë. Ti ski vjet sa komunë në shkollë. Tu ka qenë aftësira publike këtu shkollë për me çka më intereson shkolla jote. Ec mbrë shkolla jote. Ermal, E është e vërtetë që kemi një shfaqje të ekstremizmit në Kosovë. E kemi një ekstremizëm laik nga oponentë ndryshëm politik dhe jo politik, të cilët i kanë diskriminuar shtypur besimtarët në vazhdimsi për 23-24 vite pas luftës. Dhe së fundi, në emër të lirisë së shprehjes, në vitet e fundit, është aktualizuar shumë ky termi liria shprehjes, fyen ndjenjat e besimtarëve, sulmohen hoxhallart, prisat fetar, feja dhe së fundi udhërfyesi jon pejgamberi Muhammedi (s.a.w.) Në muajin Ramazan, tallet me Muhamedin a.s. Dhe pikërisht për këtë tallje, kam kërkuar që konform kodit penal të Republikës së Kosovës të dënohet Valosyla dhe të dënohet ata që e nxitën sulmin fizik ndaj Valosylës. Kodi penal i Kosovës. Nuk kemi çka të diskutojmë më tepër. Kodi penal i Kosovës nuk ka kodi penal i Kuranit. Muhamedi është për ty i rëndësishëm dhe i paprekshëm. Kurani është për juve i paprekshëm. Aj Isa, aja Maria, aja këto personazhe, janë për njerëzit që... Isa nuk ka personazh, Isa është pejgamber, nuk ka personazh. Për ty, nuk ka për mu, për ty, që qytetarët e Kosovës. Për mu nuk ka shtaj, se është personazh. Nuk ka për ty, ti nuk kuzën me fy. Jo, nuk kuzën me fy, se liria shpresë përfundon për fy në djenja të tjetër. Se ti po fryesha, se ti po ndihesh i fyjara. Po ti përfundë liria. Ti kuzën me fyti, që është ty të shumë e mirë. Që është duke ty, qka të duke ty në sëmën e të tisha, qka të duke ty në sëmën e të tisha, kulturën tonë dëse Dibranit, Mu të shumë të fyë me së qajtë tu? Qka në personalisht? Shaj sa tu? Nuk personalisht, a kanë besaj une? Nuk personalisht, apo kanë besaj une? Nuk është lirie shprejës. Jo, nuk është lirie shprejës. Nuk është lirie shprejës në sa unë e thamë. Nuk është lirie shprejës në sa unë e thamë. Ju ka dhonë apsira, ndiga, nga televizionit e respektuarat Kosovës, Dukazini dhe të tjerat. Ju ka dhonë apsira mediale. E keni fy çdo strukturë Kosovë. Jo, dhe keni fy strukturë Kosovë. Sa fy dhe Valoni, çka ka fy Valoni? Po vlen tash çka ka fy. Unë ti përmend Arosit. Po Valoni s'po doni për fyn edhe pejgamberin Ali se selam. Po për ty është rëndësishëm pejgamberi, jo për ata. Ali se selam. Ti dish me kuptim. Na do me kuptim pak daluni. Do me kuptim. Ne daluni. Ne do të jemi në fund penal sekular. Do t'ju A peshëm në univers sekular. Ateisti, mos besuesi.